Festat në njësitë administrative ka kthyer këtë vit në kryefjalë të promovimit të vlerave që çdo zonë ka. Në pult bashkë me traditat që ka kjo zonë, Bashkia e Shkodrës zgjodhi të përkujtojë edhe betejën e 15 korrikut të vitit 1915 kundër ushtrive pushtuese serbo-malezeze. Atë ditë u vran mizërisht mbi 72 burra, gra, fëmijë dhe pleqë të Planit dhe Dukagjinit dhe udhëheqësit kryesor të kësaj kryengritjeje, Mehmet Shpendi, Qunika dhe Marash Delia. Kryebashkiaka Voltan Ademi theksoi se kjo përzgjedhje për të përkujtuar këtë ngjarje, jo vetëm për mesndërimit, por edhe promovimit të saj, vjen si një mesazh që të shohim nga ardhmja. Kemi gjetur në fakt një mënyrë tjetër për ta përkujtuar këtë ngjarje, jo vetëm për mesndërimit, në lapidarin tashmë të ngritur Rishtazi, por edhe duke u përpjekur që të shohim jo vetëm të kaluarën, por edhe të ardhmen. Prandaj sot kemi gjetur një mënyrë origjinale që në ndërim dhe në kujtim të kësaj ngjarje të mund të sjellemi dhe të kthehemi në këtë tretë, edhe pse ndoshta shumë nga ne kanë migruar dhe jetojnë jo këtu, jetojnë ndoshta në Shkodër, jetojnë jashtë Shqipërisë. Dhe për të kthyer syt dhe për të parë që kjo tretë dhe kjo zonë, përveç historisë që përfaqësohet nga këtë familje, ka dhe një pasuri shumë të madhe, të një territori plarmishëm që ofron shumë për zhvillim. Më pas, ceremonia vjoj me panajirin e gatimeve tradicionale, si dhe prodhimet vendase, ndërsa nuk munguan këngët dhe vallet tradicionale, si dhe xhama e burrave. Emri zonës së pultit na shfaqet në burimet bizantine, që në vitin 877 me emrin Pulatum. Në këtë zonë banonte një popullsi e vjetër, e cila jetonte në përluginat e thella dhe kujtohet sot nga gojdhënat dhe toponimet e ndryshme. Vitet e fundit, mungesa dorës së shtetit dhe braktisja nga vetë popullsia e kësaj treve ka bërë që problematika të shtohen dhe për te bukurive natyrore, vështirësit janë të mëdha.